Bun, tregom, përshkru ma pak emocionin që e ki kur del në skenë, për shembull në gara, se qysh njihesh, çka përjeton? Mas shumë ti kur dalë, nina pak me stres, se me bu me gabu najse, nina pak me stres, edhe ma shumë me gëzim. Me gëzim. Edhe me siguri ajo lumturia dhe ishlërimi është fond kur përfundon pika dhe ka shku gjithçka me sukses. Po. Okej, sa ka rëndësi prezenca e familjarëve kur të vinë me të këshyrë në këtë gara? Kom qef momi, Momi. Po edhe bobit ma shumë momi. Ma shumë momi qef kështu energji ma shumë, Kur është tu ma bu me durate, veç ti që Të vjen ajo forca e madhe. Kështu që e lusi mamin, si që është edhe sot këtu me ty, me qenë pjesë e çdo gare, e çdo prezentimi të bunës, sepse buna e ka sinjal të fortë të energjisë dhe forcës mamin. A ki motra ose vëllezër? Një vëlla e kam. Është ma i vogël sone. Është ma i vogël. A mundohet me t'imitu në shtëpi kur... Po. A ke tentu me mësu në i pik në i sen? Jo. Sepse ka dhe djemë që ndjekin baletin. Nashta ka një herë volle që këtëcej, që këtëcen mropan meje që mundën me sione. Me mësu diçka, po. Po, kështu me mësu në i sen s'ka qef. S'ka qef. Po nejse, ti të fakten mos me u bo nervoz kur a i të përzijet, sepse është ti vogël edhe ka qef me bo që ka po banë motra. Buna, unë të falenderoj shumë, e di që nuk e kemi kohën në emision me bo ndo një pik, edhe plus ti më tha që vesh me grup e ki ma let, po për shambull, nëse e këshim dash me bo ndo një prej aty në rutullimeve ose diçka, a këshim mujt me bo për neve? Kisha pas qef. A këshim pas qef? Okej, Anina, pe bojmë një shkputje një sekund shkurt, edhe po ta lirojmë vendin që ta bësh njanin prej këtyre që ju thujnë akrobacione, që ju thujnë? Salta. Salta, okej, salta, njërën prej saltave. Këthejemi pas pak. Bravo, pajet për qafaj. Bravo, bravo, bravo. Se të bunës ja heko mikrofonin për shkak të rrotullimeve, u gëzofsh, u bëfsh një super balerin, unë të pres prap me orë në emision të one, edhe me qenë pjesë e emisionit, kur të kish gara edhe suksese tjera. Kështu që je një super vajzë e mbarë, edhe po më pëlqen shumë ajo këmbgulësia jote për me arrit ëndrave tua.